Siç më shpesh në rrjetet sociale duke ndar momente interesante nga përditshmëria, Agron Llakaj kështu ka bërë së fundmi. Aktori I njohur I humorit shqiptar ka zbuluar një episod të pahishëm nga urgjenca e qesutës. Duke mos zbuluar se pse përfundoi në urgjencë, ai ka ndar disa momente të përjetuara në korridoret e spitalit. Ngjarjet e urgjenca e qesutës në mesnatë, halli I dishit të shkuar për disa orë të mira në urgjencë. Në hall dhe dhoma shumë njerëz, pesfishi I pacientëve, të gjithë kërkojnë ndihmë. Mjekët dhe infermierët që nxitojnë, vrapojnë ndihmë të sëmurëve, njerëz që bërtasin në kërkim të ndihmës. Ndërkohë vjen një djalë nga këta të fortët që shoqëron të atin dhe kërkon të vëmendje me insistim. Doktor, e ja këtu. Urdhëro, për së vërtet, I kthe doktori. Plasi syt. Po më vdes babai. Nuk vdes babai pa merak. Ja të lirohet një shtrat dhe shikojmë veç mos bërtit. Ndërkohë I forti I thot, ore merë veshti, me këflet këshu, unë të martoj të tëmë. Doktori me gjithë qëtësin e mundshme I kthehet, dakord, shërojmë baban sot dhe nesër martoma të tëmë. Pas rreth një ore, I forti me baban u larguan nga urgjenca pasi morën dhe shërbimin. Halli ndoshta në rëson sytë dhe logjikën, por për mua ata mjekë dhe infermiere janë herojnë, të mitë, të tutë dhe të anët. Kur e pyeta doktorin, ku e gjenë forcën e durimit për atë lloj komunikimi mu përgjigjë, kur futëm në punë bëjnë ndërim gjaku, Fus gjak nordik dhe hejt gjakun tim prej shqiptarit, se ndryshe dhe shërbenim automatik. Faleminderit për shërbimin, stafi urgjencës në qesuta. Respekt, ka shkruar Agron Llakaj.